Me këtonën shkrime po kërkojnë rritjen e numrit të studentëve në drejtimin mjekësie përgjithshme. Këta të rinj që kanë rënë nga provimi i fakultetit të mjekësisë në drejtimin përkatës, do të mund të marrin indekset nëse realizohet një premtim i drejtuesve të Ministrisë së Shëndetësisë e dekanatit. Po jam i 126, sot jena mbledh kreqja të aplikant deri në numër 200, me lëbu për shtimin e numrit në zënësve, qysh e ka premtuar edhe Ministri i Shëndetësisë, Ministri i Arsimit. Kretë vendimet janë marrë veç na studentat kishëm doshtë me post kjartë pse nuk është u bu kështim. Kandidatët për të regjistruar në mjekësi po kërkoj një përgjigje nga Këshilli Shtetror i Cilësisë, para se t'i dërheqin dokumentat. Për shkak se asë një vendim nuk është marrë, unë nuk e di tash që ka me bo, a mi nxjerr dokumentat, a mi la, për ndryshe edhe një sa kam dëgju edhe dy ditë, është për mi tërhek dokumentat, pasta e di se sa kam dëgju në bjullet dhe kanate. Në përkrahje të kërkesës, këtyre të rinjve u dolen edhe prindërit. Fëmi tani kam betë si në mjegull, nuk din se ka të orientohen, pasi që nuk din mas një përgjigje se a do shtohet numri, apo nuk do shtohet numri tyre. E peticionin këta thanë se do të atërgojnë në institucionet përkatëse dhe në Këshillin Shtetror të Cilësisë. Zyrtarët e këtij të fundit nuk qenë të qasshëm në telefon të mërkurën, derisa në takimin e fundit që e kishin mbajtur për këtë çështje, patën thënë se e kanë shtyrë vendimin, pasi që vlerësimi për rritjen e numrit të studentëve në mjekësi duhet të bëhet edhe me ekspertë ndërkombëtar.